Zonja dhe zotrin, miqtë e emisionit Imazhi, përshëndetje, mirë se po takohemi këtë pasdite. Unë jam Bashkim Visha, bashkë me ju do të jem për 30 minuta dhe sot në pjesën e parë do të flasim për një çështje shumë të ndjeshme dhe shumë të debatueshme në Kosovë, për mundësinë e parandalimit të radikalizmit nëpër burgjet e Kosovës, në veçanti për ata të cilët kanë marrë pjesë në vatrat e luftës në shtetet e ndryshme të botës, sidomos në Siri dhe Irak, me ata që janë kthyer dhe aktualisht gjendën nëpër qendrat korrektuese. Siç e dim, pak ditë më parë, Ministri i Drejtësisë, zoti Abdullah Takiri, ka kërkuar nga Bashkia Islame e Kosovës dhe është në pritje që të nënshkruhet një memorandum që imam të shkojnë dhe të ligjërojnë aty për të mundësuar parandalimin dhe socializimin në një farforme të njerëzve që janë kthyer nga ato luftra. Do të flasim edhe për përkthimet e revistave të ndryshme islame, të cilat u thashë kanë ndikuar në masë të madhe në radikalizmin e trinëve të Kosovës, por edhe për zgjedhjet në Bashkinë Islame të Kosovës, sepse ky vit është viti i zgjedhjeve në Bashkinë Islame të Kosovës. Për të gjitha këto dhe temat e tjera, sot në studio kam zotin Ahmet Sadriu, drejtori i sektorit për shtyp, njëherësh zëdhënës i Bashkisë Islame të Kosovës. Mirë se erdhët. Mirë se vjen. E thashë kemi shumë tema për cilat do të flasim, por do të nisim fillimisht në këtë që e paralajmërova në fillim për ligjërimet që do t'i bëjnë imam të caktuar në për qendrat korrektuese në burgjet e Kosovës për të parandaluar, siç është thënë, radikalizmin në burgjet e Kosovës. Ku jemi me këtë proces, zoti Sadriu? Në pari, po shfrytëzoj nga rasti ti përshëndes gjithë teleshikuesit. Edhe ju e gjithashtu që sot keni zgjedhur një temë që debatohet, bisedohet rreth kësaj çështje, që është çështje me rëndësi të veçantë dhe çështje e ndihshme për ne, që besoj se ju intereson edhe gjithë shikuesve, sepse kemi të bëjmë me një problem ndaj të cilit edhe ne si Kosovë nuk kemi qenë imon, edhe kjo na ka prejkë edhe neve. Prandaj edhe Bashkia Islame si institucion relevant këtë rast me përgjegjësitë e veta, me angazhimet e saj, i është bashkangjit të quaj edhe institucioneve shtetërore tona, të cilat kanë marrë një organizim që t'i përgjigjen kësaj dukurie, në këtë rast që e cila besoj se veç është në ramje të madhe, por që kemë është realitet që kemë djemë dhe vajzat cilët kanë qenë pjesë janë rreth 150 persona dhe cilët me siguri se do të kthehen dhe ata janë bitë dhe bijat tona dhe patjetër do të interesohemi për ta dhe të miremi me ta, sepse ata do të kthehen dhe do të angazhohen, do të jenë pjesë e kësaj shoqërie tonë dhe të marrim masat që të kemi kujdes mos të vazhdojmë me atë trendin apo të deradikalizojmë apo të risocializojmë me shoqërinë kosovare. Mirë, a i keni menduar se cilat do të jenë format, çfarë do të përzgjedhni, si do të komunikoni me ata njerëz? Shqiqo, ky është një projekt i përbashkët të quaj qeverisë të gjitha institucioneve tona, këtë rast i Bashkisë Islame, e cila do të jep kontributin e tyre që sadopak të ndikojë që ata njerëz të ndryshojnë me idetë e tyre. Edhe një prej tyre është edhe ajo që ju e potencuat, sepse në bazë të ligjeve aktuale në Kosovë do të mirën masa ndaj tyre dhe ata me siguri që jem të vetëdijshëm edhe që jem të informuar që ka prej tyre dhe që janë marrë masa sot janë në burgjet të ndryshme të Kosovës dhe atëherë Bashkia Islame se çka mund të bëjnë këtë rast dhe është paralajmëruar ju e dini edhe nga vetë ministri, po edhe ne jemi të rrjedha që do të nënshkruhet një marrëveshje me Bashkinë Islame ku do të angazhojmë një grup të imamëve, cilët do të angazhohen në burgje apo në shtëpitë korrektuese këtu në Kosovë dhe ata me narrativat e tyre, do të kushtimisht po them Bashkia Islame do të jep kontributin të ata cilët janë të interesuar normal. Se këtu desha të dalë, duke marrë parasysh se është raportuar shumë, është thënë shumë se ka pasur imam të caktuar të cilët kanë ndikuar që këta njerëz të shkojnë atje, tash janë kthyer këtu dhe si do të bëhet përzgjedhja, a do të pranohen imamet tash që të shkojnë, a do të pranohen nga ata njerëz që janë në burgje që të pranojnë ligjërimet e tyre? Shqiqo, kur jemi këtu të çështja e angazhimit apo kontributit apo ndikimit të imamëve,
Unë kam bukur shumë rezervë dhe ne si institucione kemi shprej këtë në raport imam dhe gjemat se sa kanë ndiku, edhe pse është spekulu bukur shumë, po e them në për media, me gjitha te kemi aty këtu ku ka akuza ndaj filan imamit apo kështu me radhë, por kjo është minimale, mos me thanë që në ekziston në fare. Unë besoj se ma shumë kanë ndikuar rrjetet sociale, kanë ndiku, ma shumë që njerëzit të infektohen me këtë virus, apo të radikalizohen, sepse thash edhe në fillim kjo është një problem, është të quj kushtimisht një smundje cila nuk i ka prek vetëm Kosovën, edhe rajonin, por ka prek shtetet shumë më të konsoliduara që janë me një demokraci shumë të madhe, me institucione shumë të fuqishme, e që edhe ata sot për shembull përballen me këtë çështje, se sa Kosova, që jemi në një shtet shumë i ri, shtet i brisht, shtet cili po ndalim te kjo pikë zoti Sadriu. Prisni ju që të keni, po e them kështu pa dashur, të paragjykoj rezistencë ose mos pranim të atyre njerëzve që janë aty në digjeratat e imamëve që shumë është normale, shumë është logjike, për atë edhe e thashune, aty ku ata do të pranojnë që të kenë kontakt me përfaqësuesit tonë, thash do të zgjidhen mbas marrëveshjeve 25 imam. Në mesin e tyre kemi edhe të gjinisë femërore, cilë do të angazhohen në bashkëpunim, thash marrëveshje me organet tona, institucionet tona, dhe aty ku ata kanë gatishmëri, paraqesin gatishmëri që të bëjnë kontakt apo të pranojnë këshillat të imamëve tonë, cilët do t'i zgjedhni, thash ne si institucion, atëre e qartë, a ka logjik në nënshkruhet një memorandum pa e ditur sakt rezultatin e tij? Por shiqo, na i kemi afru gatishmërinë tonë, sepse thash ne si institucion, si Bashkia Islame, absolutisht nuk e kemi marrë dhe se marrëmi përgjegjësinë se punëtorët në punë si tonë kanë ndiku në diçka të tillë. Prandaj ne gjithmonë, po them qysh heret, tash më u kthy në retrospektivë. Jo, desha t'ju them këtu, a keni ju ndonjë informacion që do të jeni të pranuar në për këto qendra korrektuese dhe në për Burgje për këto ligjërata? Nuk mund t'i prejudikojmë senet, por nëse vërtet ata kanë qenë të ndikuar, po them kushtimisht, nga Islami, nga feja, na do t'i tregojmë se Islami nuk është qaj që është sot që po thirrën ata në te. Sepse Islami predikon paqë, predikon harmoni, predikon tolerancë, predikon gjëra cilat absolutisht nuk kanë të bëjnë me aty që ata janë thirrë atje. Dhe këtu do të jetë roli ynë, që të tregojmë se nuk keni të bëni me Islam. Nëse thirrën në Islam, Islami është që ky. Nëse doni urdhoni, ne ju tregojmë se çka predikon Islami. Dhe do të jenë të përzgjedhur imamët më të Zot? Po, shiqo, kjo është kompetencë jonja dhe besoj se do të jenë imam cilët janë kompetent që të spjegojnë, sepse sot kemë kuadër të mjaftueshëm në Bashkinë Islame, të cilët mund të japin një kontribut mjaftueshëm këtë aspekt. Kush do t'i bëjnë negociatat fillestare, po them, me ata njerëz që sot janë në për këto qendra, për të kuptuar nëse do të pranoheni aty? Unë besoj se këto pyetje se di sa kanë bëjnë me ne, për arsye se ne kemi institucionet, kemi Ministrinë e Drejtësisë, mbrana saj e dim që funksionojnë ato, siç është Burgjet, shtëpitë korrektuese, gjitha këto shërbime korrektuese. Unë besoj se ata do t'ju prinë këtyre gjëra, pastaj do të vinë në çështje, do të jenë edhe angazhimi i imamëve dhe kontributi i tyre në këtë rast. A ka gjast që ndodh së shpejti, po them brenda këtij muaji kjo? Na presmi së shpejti që ta nënshujnë një marrëveshje të tillë, sepse brenda kësaj marrëveshje është ta potencojë një çështje këtu, sepse nuk është vetëm faktori ynë i brendshëm, por është edhe faktori jashtëm. Janë miq tanë cilët ja dojnë një të mirë Kosovës, cilët neve na kanë ndihmuar që t'jem deri këtu. Çka do thotë se në këtë program parashifet që disa imam, një numër të imamëve të kufizuar që t'i çojmë dikon edhe jashtë Kosovës, që ta shohin modalitetin se si ato shtete për shembull i kanë angazhuar imamët, sepse në Evropë ti e din se kemë qendra shumë të mëdha islame, cilët kanë imam, kanë pris, kanë institucionet të tyre fetare, dhe në bashkëpunim, koordinim me institucionet atje,
dhe thot i kanë angazhu imam dhe sot veprojnë, punojnë. Na e kemë rastin, po e thamë, më ka rastis me lexu për shembull Danimarka, si një shtet shumë demokratik, që edhe ata kanë pas një përvojë në këtë aspekt, janë organizu dhe i kanë prit ata kur janë kthy edhe me njerë janë angazhu me i risocializu, me angazhu, me i shtina për puna. Do thotë kanë përgadit kanë angazhu një spektër të profileve të ndryshme të shoqërisë për me ndihmu që ata të orientohen, do thotë, në rrugë të drejtë dhe të largohen prej gjërat. Do të flasë edhe pak për atë se çfarë ka ndikuar në radikalizmin e njerëzve të caktuar, të cilët një pjesë e tyre sot janë atje, një pjesë e tyre janë kthyer. U tha para pak ditësh se nga vetë mjeftimet të nava se përkthimi i disa revistave të cilat janë jashtë kupoles, po themi kështu, të Bashkisë Islame të Kosovës, përkthimi i tyre jo në formë të drejtë, ka ndikuar në masë të caktuar në radikalizëm të trindja dhe trejave të Kosovës. Si ndodhi kjo, zoti Zodriva? Po shiqo, na jem dëshmitar të asaj se na, kur jemi këthy në Kosovë një periudhë gjatë, këtu mos me thanë që ka qenë kushtimisht, po e thamë një livadhe i shkret që ka një dhe ka dalë kush ka desht këtu, edhe nuk kemi pas një kontrol të caktuar. Kemi pas vërshim të shoqatave të ndryshme, organizatave të ndryshme, që ka narë këtu në petkun e humanizmit, me ndihmu këtu, dhe cilat, po e them, kanë predikuar dhe diçka tjetër, dhe nuk kanë mujt institucionet tona me i kontrolu atë. Kemi pas shoqata cilat kanë botu, kanë shtyp libra, literaturë të ndryshme, cila ka qenë pa e kontrollum, e pa redaktum, nuk dihen autorët e tyre, dhe e cila literaturë me numër të madh ka depërtu edhe në për shtëpit korrektuese në për burgjet tona, çka mund t'ju informoj se në bashkëpunim me institucionet tona dhe Bashkia Islame ka dhënë një kontribut të madh në këtë aspekt dhe kemi bërë pastrimin e gjithë asaj literature që kemi gjetë, po e them, literaturë me numër shumë të madh, dhe na javë kemi ofruar literaturën tonë e cila sot është në përburgje, e cila është e kontrolluar dhe din çka, e kemi përgjegjësi ne në këtë rast. A ky është një realitet që ajo literaturë ka ndikuar të shumë treja tona që diçka, po e shef se kemë diçka që nuk ka qenë përpara te ne. Edhe pse bota globale sot ka ndikuar, do të globalizmi që bota është e vogël. E qartë, por a mund të themi në këtë aspekt që ju nuk keni arritur që të keni literaturë të mjaftueshme, që të furnizoni qytetarët e besimit islam në mënyrë që ata të mos marrin literaturë tjetër? Absolutisht jo. Ka mungu një koordinim, po e them, në mes të institucioneve tona, në mes të edhe shërbimit korrektues, edhe të burgjeve, dhe thotë që të furnizohen me literaturë, sepse unë mund të them sot se jam përgjegjës edhe i atij sektori që Bashkia Islame sot ka mbi 100 tituj në gjuhën shqipe, në gjuhën arabe kemë revistën Dituria Islame që e ke këtu para vete, që është revistë mujore, kemë revista 3 mujore, kemë botimet ndryshme, që mund të plotësisht i furnizojmë, që i kemi furnizu tashtë, por po them ka mungu aty një koordinim, një lidhje në këtë aspekt, e që besoj se në tarme nuk do të mungon. Dhe kur po flasim edhe për punën e imamëve, por edhe për rrjetet sociale, sepse ato në një masë të madhe po e bëjnë të vetën, sot gjithkush ka, ose kushdo mund të ketë një profil në shumicën prej rrjeteve sociale të Kosovës, rrjeteve sociale të botës. Apo mund t'i kontrolloni të gjithë imamët, të që janë në ombrellën e Bashkisë Islame të Kosovës, edhe në aspektin e ligjërimeve në rrjetet sociale, për ashtu qarkurën që e lëshoni ju në për xhamit të ndryshme për imam? Që me thamë drejtën, Bashkia Islame është një shtëpi e madhe, është një institucion shumë i madh, që në vetë i ka afër 2000 punëtorë sot, dhe unë po them me përgjithësi se në përgjithësi kemë nën kontroll dhe janë në koordinim me kryesinë e Bashkisë Islame, apo edhe në koordinim me këshillat lokal që janë pjesë, do thotë, e institucionit Bashkisë Islame. Kur thash jem një institucion i madh ne sot edhe në familjen tonë të ngushtë, ndoshta edhe dikush na del aty këtu me diçka, po në përgjithësi po e them, ata janë i përgjigjen, japin llogari Bashkisë Islame dhe shkojnë ecin në vijë.
është e vërtet se rrjetet sociale kanë ndiku. Kemi pas paraqitje më herët edhe nga imam të caktuar që kanë dalë pa autorizimin e Bashkisë Islame. Sot të gjithë e dinë dhe janë të njoftuar se nuk guxojnë dhe nuk kanë drejt pa lejet Bashkisë Islame të bëjnë diçka të tillë. Ndaj atyre të cilët aty këtu kanë ndodhur që kanë bërë publikime të tilla, Bashkia Islame ka marrë masa. Sepse këtu desha dalë. Në qoftë se një imam i caktuar del pas asaj çfarë bëjnë në xhami dhe shkon në shtëpi dhe në rrjetin social poston një ligjërat që është e kundërta asaj çfarë lejohet me atë çfarë ju uzoni, si do të veproni me ta? Nuk me thanë që janë raste shumë të rralla, mos me thanë që se ekzistojnë fare tash, po megjithatë ne veprojmë këtë rast. Do thotë jem në koordinim me organet përgjegjëse lokale në cilin do qendër të Kosovës. Çka do thotë se nuk kem paraqitje të tilla, lirisht mund me thënë. Po prapë po them që rrjetet sociale kanë ndiku aty këtu dhe kemi aty këtu paraqitje, por kemi marrë edhe masa ndaj tyre. Po, do të flasë edhe për zgjedhjet në Bashkinë Islame të Kosovës, të cilat do të mbahen këtë vit, por para se të flas për këtë, dua të flas pak edhe për ligjin për fetë në Kosovë, i kaluar para pak ditësh. Dhe dua të di vlerësimin dhe gjykimin tuaj për këtë, sepse u shtuan bashkësi, pati një debat jo krejt të izoluar për këtë. Cili është opinioni, qëndrimi i Bashkisë Islame për këtë? Është interesant të vlen të potencohet ashtu se ligji për lirit fetare, për mbi marrësitë fetare, sepse ju të gjithë e dini, ne kemi trajtu këtë çështje sepse vazhdojmë ne të mbesemi pa një statut si bashkësi fetare. Derisa në ish sistemin e kaluam ka ekzistuar një statut për bashkësitë fetare, dijen bashkësitë tradicionale që kanë qenë Bashkia Islame, kisha katolike dhe kisha ortodokse. Sot bashkësitë nuk kanë statut caktuar dhe ligji mbi bashkësitë fetare tash me thënë 10 vjet vazhdon të dale, të tërhiqet, të formohen komisione, të debatojmë, të japni vërejtet, ne sugjerimet tona e kështu me radhë, derisa tash tu e dini ky fundi që lexim të parë ka kaluar, edhe pse ne i kemi dhënë vërejtet e tona, kjo është publike, nuk janë përfil vërejtet e tona. Me çfarë nuk pajtoheni? Fatkeqësisht po them sepse ne kemi kërkuar që të mbesin bashkësitë fetare tradicionale që nifen në Kosovë, që i përmena këto tri. Mund të kemi përmen modelin e Maqedonisë, mund të kene grupe religjioze të ndryshme, por bashkësi si bashkësi do thot diçka krejt tjetër. Pastaj aty në ligj përmendet që 50 persona mund të formojnë një bashkësi. Ne kemi pa këto si rrezikim të stabilitetit nacional tonë, nëse ajo aprovohet, sepse thjesht po e tham, po lidhna me vetvete, unë që jam një familje e madhe, që kam përmi 150 antar, po e quj kështu. Edhe na mund të formojmë bazë që ati ligjit 3 bashkësi fetare. Ki parasysh, çka do të lindë këtu, çka do të bëhet këtu. Dhe kjo ka qenë ajo vërejtja jonë kryesore. Pastaj kemi kërku që të ketë grupe religjioze. Ju e dini tash, pikrisht do të ndërlinë aty se besoj se edhe aty e keni edhe aludoni të çështja lindja e një bashkësie të re, që quhet bashkësia e tarikateve, e që Bashkia Islame ka pas mos pajtim rreth kësaj. Ata e thirrin vetin, ata e thirrin si musliman. Dhe ne kemi të bëjmë me një bashkësi islame e cila e ka përgjegjësinë dhe e mbikëqyrë organizon jetën fetare të muslimanëve. Derisa ata e quajnë vetin musliman, ata pse mos të veprojmë në ambrellën e bashkësisë islame. Kjo ka qenë vërejtja jonë. Edhe pse ne s'mund t'i ndalmi ata në të lirë, por kjo ka qenë nëse dikush thirret si musliman, është shumë e logjikshme që me qenë nën ambrellën e atij institucioni. Po themi sikur të krishterët që e kanë nën bashkësinë katolike apo ortodokse nën ortodoks. Jo, shumë e logjikshme. Pra ju kërkoni që të mos njihet bashkësia e tarikateve. Na kemi kërku që bashkësitë fetare tradicionale ta kenë statusin e tyre të çush e kanë pas. Ndërsa të kemi edhe grupe tjera religjioze. Nuk kemi pajtu që bashkësia e tarikateve, cilat si tarikate njifen që janë të dalura nga sunit, që janë grupe sufiste,
që e dim na se si e praktikujnë ata fen, dhe sot të dalin nga gjiri, apo nga ambrella e sunizmit, dhe thirrën diçka tjetër, është jo e logjikshme. Nuk do ta kish pranuar askush këtë. Prandaj edhe ne kemi qenë kundra kësaj. Edhe pse s'mund të bëjmë, sepse është çështje që rreth kësaj mund të vendosë shteti, por ka qenë përgjegjësia jonia që ta njoftojmë opinionin, të njoftojmë besimtarët se që kjo është qështu. Por ka këtu grupe, persona, individ, për interesat caktuara që kanë vrapu dhe kanë arritë që të bëjnë një organizim tillë, edhe pse shumica, po e them, e tarikateve nuk janë dakord me te. Nuk kanë pranuar të hynë këtë grup të quajtë të tarikateve. A prisni ju që merren parasysh vërejtjet tuaja, këshillat tuaja, para se të finalizohet komplet kjo? Ne kemi dhënë vërejtjet edhe kemi kërkuar prej përgjegjësve, prej deputetëve të parlamentit, sepse rrezikohet çështja nacionale, siguria nacionale jonia. Edhe besoj se çdo fjalë, pse rrezikohet? Po, kështu, sepse nga bashkësia islame sot që e kem, mund të na dalin grupe të ndryshme. Mund për shembull të formohet bashkësia islame e bosnjakëve. Mund të formohet bashkësia islame e goranëve. Mund të formohet bashkësia islame e romëve, që gjithë këta janë në një ambrellë. Apo ta quaj një bashkësi islame e grupeve që po i quajmë radikale. Dhe çka do të lindë atëherë, çka do të bëhet atëherë. Kjo është ajo që ne kemi thënë, sepse nuk e di se sa mund të na dalin kësi bashkësi. Kemi thënë mund të ketë, si që kanë Maqedonia, grupe religjioze, por jo bashkësi fetare. Në nivel të këtyre. A keni pasur ose a keni kërkuar takim me kryeministin, sepse qeveria është sponsorizuese këtë ligj? Unë thash që 10 vite kjo. Po flasim me kryeministin aktual. Kemi bisedu me të gjithë kompetent, me të gjithë përgjegjësit. Kemi pas takime të niveleve të ndryshme. Të gjitha vërejtjet tona javë kemi qenë deputetëve, javë kemi andrejtësuar deputetëve dhe ju kemi tregu. Unë nuk e di ku është problemi. Po nëse kalon si i tillë, sikur kalon në leximin e parë, po e zëm, në ndryshime të vogla, ju thoni që do të jetë rrezik, a? Kjo deshta me thënë, ne ta kupton, ne ta din opinioni gjërë. Sikur ne që si bashkësi fetare islame, si bashkësi islame, që kemi thënë, kemi tregu rreziqet para 15 vite, ta them, kur atë që e trajtuam atë çështje më herët, sepse kemi thënë ne nuk kemi ekzekutiv, ne nuk i kontrollojmë kufit. Në Kosovë po hynë njerëz dhe po dalin pa adresë, nuk janë musafir të institucionit bashkësisë islame. Dhe rreziqet janë permanente për të ardhmen. E kemi thënë ne, dhe sot ne tash po ballafaqohemi me ato probleme. Në njëjtën gjë unë besoj se do ta kem mas disa vite që do të del ajo, do të shifet dhe me përgjithësi po e them se ne e kemi kryer një obligim qytetar të Kosovës si institucion dhe javë kemi të rjekë vërejtjen për këtë. Por ju thoni që në qoftë se kalon sikur se në leximin e parë, po themi me vërejtje të vogla, do të jetë i rrezikshëm si i ligji, apo? Na ashtu e shohmi. Sepse ju thatë që do të rrezikohet siguria kombëtare. Ashtu e kemi trajtuar në këtë çështje. Ky është opinioni jonë. Kjo është parashikimi ynë. Po këto opinione, këto parashikime, i keni të bazuara në fakte? Unë paka shumë i dhash disa elemente që ekziston rreziku. Rrezik serioz, që rrezik siguria kombëtare rrezikohet. Sidomos për një shtet si Kosova, e cila është në themelim e sipër. Nuk e di kujt i konvenon një gjë e tillë. Nuk e di kujt i konvenon diçka e tillë. Do të flasim për vit që do të jetë shumë i rëndësishëm për Bashkinë Islame të Kosovës, sepse është vit zgjedhor, do të mbahet dikur në tetor, por do të flasim edhe tash për to, sepse qysh tash nëpër media qarkullojnë lajme sigurisht me interes shumë të madh, që ju, zoti Sadriu, do të jeni një prej kandidatëve të mundshëm për të qenë mufti i Kosovës. Ndoshta me keni lexuar dhe ju, ishte një publikim ma shumë, mos them, një spekulim mediatik i një portali, një gazete që shujti para disa dite, por ajo është vetëm një spekulim i formës i llojit tillë që po e tham
është tendencioz dhe nuk është hera e parë që në raport me Bashkinë Islame dalin apo publikojnë diçka të tillë. Mas pari du ta njoftoj opinionin e gjerë se është realiteta e që e tha se është vit që do të kemë zgjedhjen e miftiut dhe të kuvendit të Bashkisë Islame, sepse zgjedhjet lokale të quaj apo të këshillat të Bashkisë Islame kanë qenë para 2 vite. Këtë vit do të kemë dikun, besoj se në tetor do të shpallet zgjedhja e miftiut edhe kuvendit, dhe dikun nëndor duhet të përfundoj, dikun ka fundin nëndorit. Por Bashkia Islame ende nuk e ka shpall, nuk ka marrë një vendim që të shpall zgjedhje, po zakonisht është viti, sepse këtë vit i bën e qartë, po edhe në politikë edhe të ju njerëz përgatiten, ata që dëshirojnë që të marrin poste të tilla, përgatiten edhe para se të nisë zyrtarisht fushata, po themi kështu. Unë besoj se edhe në çdo fushat kur bëhen shpalljet e zgjedhjeve, atëherë njerëzit dalin kandidatë. A keni ambicie zoti Sadri? Për këtë post? Nuk kisha thënë diçka të tillë rreth kësaj, po do të shohim tarmen se si do të shkojnë punët. Jo, po e pyes sinqerisht nëse keni ambicie për të qenë mifti. Shumë jam edhe unë, shumë jam i qartë dhe do të shohim se si do të rrjedhin, Po tregoni nëse keni ambicie për të marrë këtë post. Unë jam shumë i kënaqur me pozitën time që e kam aty dhe besoj se çdo përgjegjësi që do të më ngarkojnë unë. Por si mundësi nuk e përjashtoni? Po secili është prej nënpunëse të lartë aty të Bashkisë Islame mund të jetë kandidat potencial për një pozitë tillë, edhe do ta shohim se si do të vinë propozimet, sepse e kemi një sistem të caktuar. Nëse mu baza më propozon që shka ndodhë dhe para 5 viteve, unë do të jem kandidat. Ju e dini si kam qenë kundër kandidati miftiut në zgjedhjet e kaluara. Unë kam qenë, emrim ka qenë aty, edhe nuk mundësot edhe kjo nëse më propozon baza, sepse pritet që të na propozoj baza. Por atëherë ishte thënë se ishit kundër kandidat sa për qenë? Po, ndoshta se di si e kanë kuptu të tjerë, por është rregull që të shkohet me një kundër kandidat, edhe pse miftiu, po e them, i ka fitu zgjedhjet me një rezultat shumë të fuqishëm, atë mos me thënë se me aklamacion që është zgjedhë. Ishin zgjedhjet të debatuara skajshmërisht, që rezultuan pastaj edhe me përçarje dhe me largimet ndryshme, dhe dua ta di nëse Miftiu Tërnava serish do të kandidoj? Keni biseduar me të? A i lejohet? A ka mundësi? Po, nuk i ndalohet, sepse ne faktikisht kemi pas amandamentim të Kushtetutës Bashkisë Islame, dhe derisa i është lejuar në mandatin e kaluar, nuk i ndalohet edhe këtë mandat, sepse thash kanë pësu disa ndryshime, po do shohmi se çka do të sjellë ardhmja. Kur ju referova zgjedhjeve të kaluara të Miftiut, dhe këtë që do të jenë këtë vit, zgjedhjet që do të jenë këtë vit, i dim reagimet çfarë kanë qenë zoti Sadriu. Zgjedhje birokratike, ka birokraci të madhe, ka klientelizëm, ka mbyllje hermetike të Bashkisë Islame të Kosovës. A do të ndodhë sërish këtë vit ashtu apo do të jenë pak më ndryshe? Po shiqo, na jem një institucion religioz, institucion fetar, që besoj se jo vetëm ne, po dhe institucionet tjera fetare këtu që janë, të bashkësive tjera fetare, e kanë atë privatësinë e tyre, e kanë sistemin e organizimin e tyre, po e shoh që gjithherë mediat ma shumë po vrapojnë, ka Bashkësia Islame e Kosovës, nuk e di pse, po megjithatë ka pas edhe spekulime, që po e thëmë, jo pak, po shumë ka pas spekulime mediatike, nuk ka pas ndonjë thyrje, zgjedhjet kanë qenë shumë demokratike, kanë pas qasje gjitha mediat, nuk i kemi injoru absolutisht, edhe pse ka pas tendenca të ndryshme në raport me ne, si bashkësi, por ne si institucion, në bazë të regulativa tona që i kemi brenda, zgjedhjet kanë qenë shumë fair dhe shumë të lirë dhe shumë demokratike. Zoti Sadriu, na kaluan minutat sepse kemi edhe kishim planifikuar dhe pas edhe diçka tjetër, deshta me debatu edhe një çështje këtu që e bisedum para se të hym në emision e që është shumë me rëndësi, deshta pak opinionin e gjerë sepse është spekulu shumë në media, është spekulu shumë në raport me organizatën TIKA, në raport me Bashkësinë Islame si institucion. Edhe kom patë rrugës që nëse më lejohet pak
ta debatojmë edhe këtë çështje nëse kemi kohë. Po, sepse e kemi kaluar minutën. Po. Është thënë, po e shoh nga çarqet ndryshme, nga figura, po e tham edhe të larta akademike që po spekulohet se organizata Tika ka bërë 300-400 xhami. Unë po e tham organizata Tika në raport me Bashkinë Islame s'ka bërë kur gjë. Absolutisht, edhe pse është dashur Turqia si shtet që të bëjmë më shumë, sepse ju e dini se një pjesë e kulturës, e trashëgimisë tyre, apo tonën të përbashkët e kemi në Kosovë. Nuk shëndon në realiteti aty. Du ta njoh opinionin, o ta njoftoj opinionin e gjërë se nuk ekziston ajo, nuk është realitet ajo. Organizata Tika më shumë ka financu, ka investu në institucione tjera sa mbrana Bashkisë Islame. Ka bërë restaurimin, po du t'i njoftoj të 7 xhamive në Kosovë, restaurimin të 7 xhamive. Ndërsa kem dikun 5 xhami që ndërtu nga qendra të ndryshme apo qytete të ndryshme të Turqisë që janë inicu prej xhamateve apo prej shqiptarëve, xhamateve që janë me origjinë shqiptare prej asaj pjese, që kem rastin nëse ju kujtohet Mitrovic, një xhami që e kanë bërë. E kanë bërë Bajram Pasha që është shumicë absolute nëse zgaboj e asaj pjese që janë shqiptarë. Por jo Tika. Prandaj e shoh, nuk du t'ja bëj avokat, të bëjnë avokat i tyre, por du t'ja njoftoj opinionin se po spekulohet shumë këtë raport. Këtë aspekt nuk është ajo e vërtetë. Mund të binden të gjithë dhe vinë e kanë qasjen, ju afrojmë qasjen dokumentacion tonë në dhe shohin. Besoj e dhatë shpjegimin e nevojshëm për këtë çështje. Faleminderit shumë, zoti Sadri, kënaqësi që ju kisha mysafir në Imazh. Mirëqofshi, jemi gjithherë të gatshëm me RTK-n kemi raporte të mira dhe do të vazhdojmë të kemi. Do të jemi sërish bashkë, besoj me që do të jetë vit zgjedhor. Faleminderit edhe një herë. Shikues të nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit për sot. Do të ketë marketing, pas marketingut në pjesën e dytë. Me ju do të jetë kolegja Linda Sejda, kurse me mua do të takoni nesër në orën 17:30. Mirupafshim.